Kushtet klimatike dhe shira që kanë rënë ditëve të fundit me të madhe, kanë ndikuar në dëmtimin e disa kulturave bujqësore, në radhë të parë të domateve, specave, patateve dhe rendimenteve të tjera. Lidhur me këtë dukuri agronimi, magjistra Lirami Saliu theksoi se shkaktar kryesor që janë paraqitur këto probleme janë shirat e ditëve të fundit dhe temperaturat e larta, për arsye se si çdo bim ka nevojë për temperaturë dhe për largështi të mjaftueshme, ashtu edhe patogjenët kanë nevojë për temperaturë dhe largështi të mjaftueshme. Temperaturën e aerit edhe lagështinë e aerit e kanë pasur, janë krijuar kushte, janë krijuar infeksionet, edhe ditërimisht të zhdash të luftojnë për t'i mbrojtur rendimentet. Për një prodhimtari të shëndosh dhe një prodhimtari rentabile, janë tre faktor kryesor: zgjedhja e varietetit mirë, kushtet klimatike dhe agroteknika e kultivimit. Prodhuesit ton, për fat të mirë, agroteknikën kam bërë zgjedhjen e mirë të varieteteve caktuara për kulturat bujqësore. Mirë po, kushtet klimatike kanë ndikuar që njëri ndër faktorët të pjesa e agroteknikës kultivimit, e që është mbrojtja e bimve, të dështojnë me një farforme, shkaku se për kundër trajtimeve që kam bërë, mirë po, ka qenë nevojshme që të periuda e mes dit trajtimeve, ka qenë nevojshme që pak të shkurtohet. Kjo situatë zakonisht është përcjell në kulturat kryesore që kultivohen në këtë region, kryesisht në patate, dhe situata ka qenë më alarmante, ka qenë në mbrojtjen e domates. Mbrojtja që është bërë kene, për fat keq, është vonu me trajtimet dhe kjo ka ndiku edhe në rendiment, edhe në cilësinë e prodhimeve. Gjatë vizitave që kam bërë në teren, kam konstatu se problemi kryesor është paraqit me vrugun e patates, veçanërisht me vrugun e domates. Janë marë masa, janë këshilu prodhuesit, ata që kanë bërë trajtime, ata që kanë shkurtu periudhën mes ditë trajtimeve, kam pas sukses, edhe pse suksesi nuk është i 100% për shkak të mungesës trajtimit. Do reflektohet kjo situatë, veçanërisht në mungesën e prodhimeve, do më thonë në ulljen e rendimentit, por edhe në ulljen e cilësisë e prodhimit, e cila do ndikojt direkt edhe në gjepin e konsumatorve, pra arsye se në munges të një prodhimi, kuptohet që çmimet do t'jen pak ma ndryshe. Zgjidhje për momentin nuk ka për fatkesh, pra arsye se zgjidhja ma e mirë është preventiva, do më thonë mbrojtja para kohë, mbrojtja para se të vim deri te kjo situatë. Përkundër asaj se ekzistojnë produkte të mira, ekzistojnë produkte të cilët e zbusin me një farë forme problemin, mirë po për këtë moment të zgjedhjet afatgjate nuk ka. Si pas agronomit, Saliu për momenti nuk ka asnjë zgjidhje, për fat të keq për arsye se zgjidhja e vetme është preventiva. Do me thënë mbrojtja para kohë para se të vim deri te kjo situatë krijuar. Për kundër asaj se ekzistojnë produkte të mira, produkte të cilat e zbusin me një farë forme problemin, mirë po, për këtë moment zgjidhja afatgjate nuk ka.